vertrokken një fitore në fund e së në bëllët emerituar? Ma të që fa ka dhe në fushën e lojës, mendoj se është emerituar. Në fakt në përgjësi, ndeshja ka qenë një ndeshje shumë interesante e luftuar nga të dyja skuadrat. Nëse në pjesën e parë, përgjës vërtetës, Skënderbeu ka bërë më mirë se sa ekipi i Vllaznisë, në të dytën, duke se Vllaznia ka qenë ajo që ka kërkuar më shumë më fitoren deri në fundin e saj. Traneri Mirsad Dionuz nuk ka lënë gur pa lëvizur për mirë për skuadrën, ka guxuar fort. Imagjinoni, ka patur 4 futbollistë me tepër sulmuese në fushën e lojës, çka tregon se më tepër po tregon të kujdes vetëm për fazën sulmuese të lojës në këtë ndeshje që në fakt për nga renditja nuk dukej ndeshje e rëndësishme e kësaj jave, por ishte tetë rëndësishme për Vllaznin nga njëra anë dhe për Skënderbeun nga ana tjetër. Vllaznia duke luajtur në fushën e vet, aq më tepër që vinte pas një fitore, duket se kërkonte 3 pikët, por duket se edhe vetë Skënderbeu nga krahu tjetër kërkonte të njëjtën gjë. Ja ka arritur në fund të lojës, ja ka arritur edhe sepse duket Daja e ka bërë gjithçka mirë atëherë me ato lëvizje, që duket kanë qenë lëvizje që ka patur në lojë lojtar ndërtues më shumë se sa shkatrues. Lojtarët të cilët kanë ndërtuar fort mirë në fazën sulmuese në fund lojë duke e kthyer Skënderbeun me 3 pikë e Vllaznin me 0. Është një humbje që do të djegë fort për ekipin shkotran.